Çdo vit, profesor, besoj që ju jeni vet nga ata që jeni prezent në stendat e librit. Vëre që ka një masivizim shkrimtarësh, po shkruajnë shumë. Ndërkohë që ka një disproporcion midis shumë shkrimtarëve që pak ka, ka po. Dikur në kohën tani e kam gabimun këto apo? Jo, ja, shumë e drejtë. Okay. Në kohën e qepës moniste, pak shkruanin, shumë lexonin. E pra. Në kohën e qepës, në kohën e qepës së njom kapitaliste, shumë shkruajnë dhe pak lexojnë. Lexojnë libra. Okay. Pra, sigurisht, sipas të dhënave të UNESCO-s, quhet lexim, qoftë kur ti lexon udhëzuesin e një ilaçi që është në kuti. Qartë, po, po. Quhet, po. Mund lexosh edhe telefon tani. Po, tash, do të quhen telefon. Edhe memet quhen si lexim ndoshta. Gjë që lexon, hyn. Logaritë. E dëmtoi se tani kapemi deg pas degë si thonë zhvillohet biseda. E dëmtoi si të them në një farë kuptimi telefoni është simbolika më e fort, po zhvillimi digital e dëmtoi në fakt letërsinë, artin përgjithësi. Jo, se mund të lexosh. Ndjenjën, arti është ndjenjë apo jo? Po, po, po. Mendimi, perceptimi, pasioni, estetik. A? Perceptimi estetik. Besoj që mos po bëhet më shumë mekanike kjo pjesë, pra ndjenja po kthehet në të pandjeshme? Apo, po, çdo gjë e bukur. Nuk është lojë fjalësh, thjesht është një ndjenja, po. Ndjenja bëhet deri ku e pandjeshme, u mbet atë sharmin e saj, më fal për të. Nuk ka brendi, pra, nuk ka më brendi, kam përshtypjen. Është një krijesë fallco ose hibride, nëse mund ta them kështu, nuk e di. Tashi po ka evoluar nocioni e një vepre artistike, çfarë është? Ka evoluar. Puna është që botusit kanë një kanë si thuash fajin e tyre. Jo çdo njeri që do të botojë është shkrimtar. Jo në Francë është e thjeshtë. Shkruaj një libër, ja çon në shtëpi botuse, ai e merr ka një kritik, le të themi. Po, staf që merret me kritikën po, për ta vlerësuar apo. Po, merret me këto, po për ta vlerësuar dhe ata me shumë mirësi dhe kur nuk u pëlqen, thonë nuk bërtojmë të tilla libër. Ah.